Pasi konsumohet ky proces hulumtimi brenda vetes, nëse mund të bashkëjetojmë apo ekzistojmë apo jo, pastaj secili është i lirë të marrë rrugën e vet. Por që sot, sepse ke inat të liberishën, apo se të shfiksuar që, ose dhe me të drejtë, se ke pa pranushme, a ke antipati politike për sa liberishën, apo e ke kundështar sa liberishën, të shkosh kërkosh të krijojmë parti tjetër për inat sa liberishës, mua më duket fundamentalizëm politik. Parti mund të tjera mund të krijohen, në rast se ti nuk shikon kushtet e bashkimit, në rast se ti ndjen se i refuzohesh, të nështrohesh apo ka ato historira që ju a përmenda. Por pa konsumuar një proces dialogu të brendshëm, pa studiuar apo jo projekte bashkimi, dhe pa u investuar që konflikti të tejkalohet, jo për të bërë qefin njëri tjetër, por se përballë kemi një përbindesh politike si Edi Rama, i cili ka provuar se të ndarë në hapër mëngjes.